Kosovë hera e parë dhe Serbi hera e parë janë dy episodet e filmit dokumentar të gazetarit nga Kosova me bazë në Beograd, Idro Seferi. Ai ka dokumentuar rrugëtimin e disa qytetarëve serb që për herë të parë vizitojnë Kosovën dhe disa shqiptar nga Kosova që për herë të parë vizitojnë Serbinë. Gjithmonë ka nevojë që njerëzit më njoftë, serbët dhe shqiptarët nuk njihen, pavarësisht që kanë pas luftë, njihen tjetër qysh, po jo si njerëz, dhe kjo ka qenë ideja jamë me i këthy përgjigje ndo pytje që më janë bo ndër vite se si është Kosova dhe si është Serbia dhe shpresoj që akum arritë. Even I didn't know I had some prejudices, I still had, and I think the best way to deal with them is to confront them and to see that they are just prejudices and nothing else. Po e para që këm vjen mend është Albac Katalata që ka qenë një prej salatave ma të preferu me nish, që e kom një opë si vend ma nacionalist, edhe me e konë salata shqiptare me përkëthy shqip ma e preferu me janë për taverna të nishit, u koti qka shumë dhe fasute që e kom pritë shumë mirë.